E në mos qabja plot, plot me idhuj. I adhurojshin, duhet mirë mbahet, të çohet ushqime, të çohet me hangër këtyre, edhe njëri bile kishte atë idhullin e vet që i çonte me hangër atje. Ai nuk hante, shkonte hante i dhekur. Në kaq poshtë kishte ra besimi, ajo idhujtaria, apo injoranca e këtyre njerëzve, e çonte t'i hante dhelpër. Edhe ne kom në dhelpër edhe atë shorët e idhullit që kishte. E në hala kem ende shpresë se ai idhulli që e ka pshu dhelpër, me i bo dobi. A nësë? Me këtë lloj imani, me këtë lloj besimi, ka dhe sot. Plot, që e ka shpik njoni aty, në majë ku gurë, ku ka qenë aty, e ka shpik njoni, në këtë njëri ka buzi. Allahu xhele xhelaluhu thotë, kujdes, kujdes, juve ju erdhi begatia, ju erdhi Kurani, ju erdhi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me shpallje të qartë, pa devijime, pa asnjë lloj, domethënë, dyshimi. Edhe ju thot kujdes, ata duhet thot që mos të ju vëjë ju asnjë sen nga mirësitë e Zotit. Edhe mirësia më e madhe ishte shpallja. Per Kur'anin në hapi zë, krejt aty do ishe. Idhujtari. Me injorancë. S'do të ishim më vla, më shpla. S'do ishim asnjë gjë, s'do të ishim këtë botë. Do të ishim bashkë në grupi. Si që në të sot.